kam në studio për herë të parë, Sara Kolami dhe Amos Zaharia. Me hip-hope, me rote, po populloren, po populloren si ma qajnë, ha quna, Klevi, se ti e kap. Jashtë Klevi! Ek shuk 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 shuk. O sa kom qesh. Qesh muan, ti si je? Mirë. Mirë, si je ti e dashur? Të falenderoj për ftesën. Kënaqësi e madhe tani mund të them zyrtarisht pasi mu normalizua dhe frymarrja. Mirë se erdhët në Why Not Sara dhe Amos. Po, patjetër. Kam një fan se aty vdes për mua. Do të vdes. Pa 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 pa.